Shqipëria dhe Kosova zhvilluan të dielën me 9 nëntor zgjedhjet lokale në Shqipëri të pjesshme në 5 bashki, ndërsa në Kosovë balotazhin për 18 komuna. Në Shqipëri rezultati ishte pa surpriza. Partia Socialiste konfirmoi dominimin e saj duke fituar bindshëm në Vlorë, Berat, Cërrik, Mat dhe Tepelenë. Opozita e Partisë Demokratike të Sali Berishës, e cila në këto zgjedhje u përpoq të fshihej pas kandidatëve të pavarur, pësoi një tjetër disfatë të rëndë. Rezultatet e kandidatëve të mbështetur prej saj ishin në rënie të ndjeshme, ndërsa krahasuar me zgjedhjet e 11 majit, mbështetja për PD-n ka pësuar një tkurrje të dukshme në të gjitha bashkitë ku u votua. Ndërkohë në Kosovë, raundi i dytë i zgjedhjeve lokale solli një ndarje më të balancuar të komunave mes forcave kryesore politike. Lidhja Demokratike e Kosovës doli fituese në 5 nga 18 komuna që shkuan në balotazh, ndërsa Lëvizja Vetëvendosje e Albin Kurtit dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e Ramush Haradinajt siguruan nga 4 komuna secila. Partia Demokratike e Kosovës arriti të fitojë 3 komuna. Në komunat me shumicë pakicash, Lista Serbe fitoi në Kllokot, ndërsa Partia Demokratike Turke e Kosovës ruajti kontrollin në Mamush, komunën e vetme me shumicë turke në Kosovë. Edhe pse fushatat në të dy anët e kufirit të kishin tone dhe tematika të ndryshme, votimi i së dielës nxori në pah disa ngjashmëri: lodhjen e elektoratit, mungesën e risive politike dhe dominimin e forcave tradicionale. Në Shqipëri, përballja mes një magjorance të konsoliduar dhe një opozite të fragmentuar vijon të jetë më shumë çështje menaxhimi, krize se garë idesh. Në Kosovë, balotazhet e këtij viti treguan se përplasjet mes qeverisë qendrore dhe komunave po formësojnë një realitet të ri politik lokal, ku ndikimi i liderëve karizmatikë po i lë vendin më shumë vlerësimit për punën konkrete në terren. Në fund të ditës, Shqipëria dhe Kosova e përmbyllën të njëjtën të diel me një mesazh të përbashkët: stabilitet pa befasi, fitore pa emocione dhe një elektorat që kërkon më shumë se premtime për ta ndezur sërish besimin në politikë.